1. Supermakinat më të shpejta në botë. 2. Në botën e supermakinave, shpejtësia është qëllësi. Kur arrini në nivelin e lartë, çdo sekond llogaritet. 3. Kështu, në këtë video, do të shikojmë disa prej makinave më të shpejta në botë. 4. Këto makina janë prodhuar nga kompanitë më të mëdha të automobilave dhe janë të njohura për performancat e tyre të jashtëzakonshme. 5. Këto supermakina janë të shpejta, por ato janë edhe të bukura për t'u parë. Designi i tyre është po aq i rëndësishëm sa dhe shpejtësia e tyre. 6. Le të fillojmë me Bugatti Veyron. Me një shpejtësi maksimale prej 407 km/h, ky është një nga supermakinat më të shpejta që janë ndërtuar kurrë. 7. Aston Martin Valkyrie, një tjetër makine e shpejtë, mund të arrijë shpejtësi prej 402 km/h. 8. McLaren Speedtail, me një shpejtësi maksimale prej 403 km/h, është një tjetër rival fort në botën e supermakinave. 9. Koenigsegg Jesko Absolute, me një shpejtësi maksimale prej 531 km/h, është më shpejt se çdo gjë tjetër në këtë listë. 10. Bugatti Chiron, me një shpejtësi maksimale prej 490 km/h, është një tjetër prodhim i mahnitshëm i Bugatti. 11. Hennessy Venom F5, me një shpejtësi maksimale prej 484 km/h, është një supermakine amerikane e fuqishme. 12. CSS Tuatara, me një shpejtësi maksimale prej 532 km/h, është supermakina më e shpejtë në botë. 13. Rimac Sto është një supermakine elektrike që mund të arrijë shpejtësi prej 415 km/h. 14. Lamborghini Aventador Sevilla, me një shpejtësi maksimale prej 350 km/h, është një ikonë e botës së supermakinave. 15. Ferrari F90 Stradale, me një shpejtësi maksimale prej 340 km/h, është një tjetër supermakine italiane e famshme. 16. Porsche 911 GT2 RS, me një shpejtësi maksimale prej 340 km/h, është një tjetër supermakine gjermane. 17. Ford GT, me një shpejtësi maksimale prej 347 km/h, është një supermakine amerikane që ka bërë histori. 18. Dodge Challenger SRT Demon, me një shpejtësi maksimale prej 270 km/h, është një tjetër supermakine amerikane. 19. Mercedes AMG Project One, me një shpejtësi maksimale prej 350 km/h, është një tjetër supermakine gjermane. 20. Aston Martin DBS Superleggera, me një shpejtësi maksimale prej 340 km/h, është një tjetër supermakine britanike. 21. Bentley Continental GT, me një shpejtësi maksimale prej 333 km/h, është një tjetër supermakine britanike. 22. Honda NSG, me një shpejtësi maksimale prej 307 km/h, është një tjetër supermakine japoneze. 23. Lamborghini Huracan Performante, me një shpejtësi maksimale prej 325 km/h, është një tjetër supermakine italiane. 24. Porsche 918 Spyder, me një shpejtësi maksimale prej 345 km/h, është një tjetër supermakine gjermane. 25. McLaren 720S, me një shpejtësi maksimale prej 341 km/h, është një tjetër supermakine britanike. 26. Ferrari 488 Pista, me një shpejtësi maksimale prej 340 km/h, është një tjetër supermakine italiane. 27. Bugatti Veyron Supersport, me një shpejtësi maksimale prej 431 km/h, është një tjetër supermakine franceze. 28. Koenigsegg Agera RS, me një shpejtësi maksimale prej 447 km/h, është një tjetër supermakine suedeze. 29. Hennessy Venom GT, me një shpejtësi maksimale prej 435 km/h, është një tjetër supermakine amerikane. 30. SSC Ultimate Aero, me një shpejtësi maksimale prej 412 km/h, është një tjetër supermakine amerikane. 31. Rimac Concept One, me një shpejtësi maksimale prej 355 km/h, është një tjetër supermakine kroate. 32. Lamborghini Veneno, me një shpejtësi maksimale prej 355 km/h, është një tjetër supermakine italiane. 33. Ferrari LaFerrari, me një shpejtësi maksimale prej 350 km/h, është një tjetër supermakine italiane. 34. Porsche Carrera GT, me një shpejtësi maksimale prej 330 km/h, është një tjetër supermakine gjermane.
35 McLaren P1 me një shpejtësi maksimale prej 349 km/h është një tjetër supermakine britanike. 36 Ferrari Enzo me një shpejtësi maksimale prej 350 km/h është një tjetër supermakine italiane. 37 Lamborghini Murcielago me një shpejtësi maksimale prej 336 km/h është një tjetër supermakine italiane. 38 Mercedes-Benz Urban McLaren me një shpejtësi maksimale prej 334 km/h është një tjetër supermakine gjermane. 39 Bentley Mulsanne me një shpejtësi maksimale prej 305 km/h është një tjetër supermakine britanike. 40 Aston Martin One 77 me një shpejtësi maksimale prej 354 km/h është supermakina përfundimtare në këtë listë.